zëj i ëmbël, i cili fali shumë shpirt me vitet të tëra muzikës e mirëfillt shqiptare. Është kjo Zonja Ganimete Jashanica, e cila sot do e shpalos gjithë jetën e saj artistike dhe profesionale. Lartë të kam, o sa largje tret, dhe shkujtimi gjallë për ty kanë vetë. Lartë të kam, o sa lartë të kam, dhe shmeraku gjallë për ty më mban. Lartë të kam, o sa largje tret, dhe shkujtimi gjallë për ty kam bet. Me të marë mali për dashnin e vjetë. Zonja Ganimete, faleminderit që keni pranuar ftesën. Atëherë gjendemi pikërisht tek shtëpia ku ju keni lindur. Pra është kjo shtëpia dhe po e bëjmë këtë eci ashtu si kurse ju e keni bërë në fëmirin tuaj. Faleminderit shumë. Kur me keni ftuar në telefon, më keni këthy në atë periudhën më të lumëtur të jetësime. Në këtë shtëpi u linda, po një tjetër këtu afër jam rritë. Këtë se në do të apërshkullë? Po, sepse në periudhën kur unë kam qenë në moshën 2-3 vjeqare, kjo shtëpi është shitë, sepse kemi qenë dy familje në këtë shtëpi, ne dhe agja jemi vogël. Për arsye të zgjerimit, kemi dalë në shtëpin tjetër. Në këtë shtëpi, mandej është rritë shoqja ime e klasës, e cila kemi qenë një klasë deri në vitin e 4 të shkollës mesme. Ka qenë periudha më e bukur e jetës sime. Besoj kujtime shumë të bukura. Kujtime shumë të bukura. Me të gjithë këta kojshit, këto që i jemi, me familjen Keqmezje, të gjitha familje tjera, dushje, cakollje, balabanje, gjitha familjet këto, kemi qenë thuja se një shtëpi, një familje. Ndoshta mëngjesi është hangër në një shtëpi tjetër, dreka është hangër në një shtëpi tjetër. Ka qenë relacioni i fqinësi sa që i mirë, më beso që kemi qenë thuja se një familje. Sot e kësaj dite i kemi raportet ashtu si që kemi pas në fëmiri. Kush jeton sot në këtë shtëpi? Jeton familja Keqmezi, Arben Keqmezi. I përshëndesim pa tjetër ata. Fëmiria ime ka qenë një fëmiri shumë e lumtur. Bile shumë shpesh edhe dy vëllezrit edhe motrat e mia që janë më të mdhej, thojnë në familjen tonë, jeta e fëmirisë tënde ka qenë ajo më e lumtura dhe më e mira. Dhe me thonë kemi pas dallim edhe nga situata, edhe nga gjendja ekonomike, edhe në fëmirin time kam pas dhomën time, kam pas shëshri të mirë, kam qenë fëmi i hareshëm, kur jam zgju në mëngjes, gjdoherë jam zgju me këngë. Me këngë. Me disponim. Në shumicin e rasteve, familjarët më fëshin më zbërtet se na i qite mend. Po unë pa tjetër, është dasht me tregu dyqysh që jem zgjun nga gjumi. Ka qenë ashtë fëmiri e lumëtur që kur këthehem në ato periudha, më kujtohet këto lujshi me ato 4 orë, 1, 4, 5, me shoqet, kemi qenë dy shoqet klasës, edhe një tjetër e kam pasë në brapa shpis që nuk kemi pasë asë mund me zveti, jemi anë natën ditën, me lullën, me milën. Gjithë familjarët tjerë të migjollarët e mi edhe fëmijët e migjollarëve janë në lagjën tjetër aty afër që gjithë jemi bosë bashku dhe kemi lujtë. Vajzën e agjës sa detën e kam pasë një gjenerat edhe ajo jemi rritë bashkë, ka qenë ashtë një atmosfere mirë, ashtë një jetë e këndshme, shumë shpesh them kisha pas dëshirë që të kthehet ajo periudhë, ndoshta jo për fëmirin time, sa ti kisha pas prind gjallë ende. Tash kjo shtëpi
është një shtëpi humanitare. Pra kjo shtëpia ku ju jeni rritur? Ku unë jam rrit, para 5 viteve kjo shtëpi është shit. Ku kanë jetu prind e mi, është një shtëpi humanitare që... edhe janë humanitarë, ushqejnë, s'pa ku sa unë i kam informatat, edhe bëjnë kurset të ndryshmet kompjuterave dhe të gjitha këto janë humanitare, nuk e them këtë për, e them për një arsye se në këtë shtëpi ka jetu një nëna imja, që është quajtur nën Tereza e kësaj lagje, që ka dhënë shumë bukë me durt veta. Prandaj s'më befason që kjo shtëpi tash është një shtëpi humanitare. Po na tregua që jeni zgjuar gjithmonë duke kënduar. Gjithmonë. Na tregoni këto momente i kanë mbështetur familjarët tuaj. Në familje time kanë thar ka pas edhe para meje. Edhe para ju. Po. Motra ime e dyta më kujtohet në vitet e shumë të hershme të jetës ime, kur ajo ka kënduar në shkollën i Vollola Ribarta atëhershme, në gjimnazin atëhershëm për ditë shkollës. Mandej Nexhi ka qenë udhërrëfys i imi, ka qenë në Shoqërinë Kulturore Artistike Rilindja, po hapat e parë i kam marrë, do me thamë, prej tyne, prej Fegjës dhe prej Nexhit, mandej, unë e jam zbulu si talent. Më kujtohet shumë mirë në salonin e katit të tretë, motra ime e Fegja, i ndronë të postavat. Edhe une, hajë thashtini maj, ajo i shullë, po i ndronë postavat, edhe po thotë, po këndonë. Më kujtohet edhe cila këngë, kënga e Liri Rashës, mora drapri në shkova me korë. Ajo po këndon, unë po dëgjoj me ende. Ndoshta kam qenë klasa parë ose klasa e dytë e shkollës fillore. E vogël, pra dikun 7 vjeqe. Shumë e vogël, dikun 7 vjeqe. Edhe i thashoj Fegjo ti, po pse s'po këndon e i motër sa bukur këndon ti? Tha jo, unë do të shkollohen, tha për me këndu do t'a la ty. Më kujtohet që besom sa e dëgjova atë këngë, edhe kur shkova të mësusja në klasën e parës e dytë, i thash mësusja unë e ka mësu një këngë, shumë të bukur. Tha po hajde, apo këndon një strofë e Ganimete? Edhe fillova ta këndoj. Mas ne i krejt lagja, krejt shoqet e shokët e klasës, e dishin që unë jam adhuruse e këngës edhe i këndoj këngët, e sidomos këngët e ndaluara. Më kujtohet në atë salonin e madhë, baba jem, e mbanë të një radio të veshi, e dëgjoj ke Radio Tiranën, Radio Kuksin, edhe radiot që ishin të ndaluara djetë të ne. Unë aty më së një këngët. Edhe baba jem që ose dëgjon të një këngë të mirë, më thoshte, oj Ganimete, mësoj e që këtë këngë, se qenë ka shumë këngë e bukur. E dëgjoja me andje Fatime Sokolin. E dëgjoja me ëndje kur ajo këndon të këngë patriotike edhe mu më rëqef e i krej trupi. Edhe sot e kësaj dite këthehem edhe i falimderohem Zotit që po egzistojnë këto incizime YouTube edhe me ëndje e ndëgjoj Fatmire Breçanin, me ëndje ndëgjoj Bikëndojen, me ëndje ndëgjoj të gjithë këngëtarët e Shqipërisë. Sepse më është dukur që gjdo gjë që këndojnë ata, i kanë me vlera, edhe madhëria e tyne ka qenë aty, edhe sët u plaka të i rujt vlerat e mirëfelta të këngës Shqipe. Gjithmonë, ashtu dhe njeni, si zona që keni ruajtur vlerat e bukrat të mirëfelta të këngës Shqipe. Dhe vazhdojmë ne dhe për pak, treguat që keni pasur në bështetjen ka familja për shkak se keni pasur muzikanë në familjen tuar, keni pasur dyert e hapura, pa tjetër. Edhe në bështetjen e gjithë familjarëve, nuk po them vetëm të familjes e ngushtë, po dhe të familjes e gjithë. Më kujtohet në shkollën e mesme teknike, viti parë i shkollës e mesme, në moshën 16 vjeqare, mora pjesë në ditën e shkollës, atëherë festohi 19-tori, dita e qlirimit të Prishtinës, edhe shkolla atëherë teknike e ka pas
është quajtë 19 nëntor. Edhe ne në një farë mënyrë ditën e shkollës edhe ditën e çlirimit të Prishtinës e festojshëm në atë periudhë. Unë kam marrë pjesë hera parë që kam dalë në publik para profesorëve, arsimtarëve, nxënësve. Kjo është paraqitja juaj e parë? Paraqitja ime e parë. Bile, unë kam një shkrim në gazetën Bota sot mëzgabofsha, që ka shkryt një gazetari atëhershëm ta mbaj men Ganimete Mehmetin, sepse atër isha Ganimete Mehmeti, me mbijemën të vajzëris. Atër me kujdes, ne do të vazhdojmë ecjen ton, na tregua shumë momente të bukura, si keni arritur deri sot të mbani këto vlera dhe asnjëherë të mos anashkaloni në drejtim tjetër të muzikës, por gjithmonë me vlera kombëtare dhe të pasuruara tonat. Të faleminderit shumë. Edhe në qëse nëjëherë më ka shku mendja ki të hy ujrave ndoshta pak të ndotura, nuk më ka leju në gjithë. Për të gjithë publikun ton, doa të tregoni që Negji është? Negji është udhërëfysi, kritika më ashpër dhe më e mira e Ganimetës. Të cilin edhe patjetër? Edhe në qësën dhe herë kom dashtë, jo të futem ujratë ndotur, po ta bëjnë dhe i kënë në herë për biznes, hajtë letë më vezë dhe mundaj. Të provoj e dhone. Ta provoj e dhone. Po jo, moj mëthër. A disa e pasun jeti? A din sa kënga, këngë jeti, a din sa autore këngëve jeti. Po pse? A mos po fiton milionet? Jo. Pra nuk është atëherë ruje këtë pasuni dhe këtë vlerë që e ke, e mos u fut ujrat të ndotur, sepse nuk do t'jesh më Ganimetja që ke qenë. Që kjo është lagja Mitrovica, që kam frekuentu ndoshta me 10 herë në ditë. Këtu është rritë shoqja ime më e ngushta, Milja, e cila kam shku ta thras për shkollë, kam shku të ri, kam shku ta thras të dalim në qytet, të dalim të luim, sepse une deri në vitin e 4 të shkollës mesme kam qenë shoqja e klasës me te. Edhe kemi qenë të pandashme edhe gjumis ta ka da. Pas në i frekventimi i këtyre rrugve edhe pse ka ndryshime të mëdha, në këto rrugë, po prapë më kthejnë dhe më malë ndjejnë në periudhat e fëmirisime, në periudhën më të lumë të tjetësime. Këto ndërtesta, këto përbalë që po isha, nuk kanë ndonjë ndryshem, dojnë me thanë shumë për mu, kam shku, jam furnizu, si e vogël, edhe me robe, edhe me gjëra ushqimore. Shumë do të thëtë, kjo lagje për muë. Pa tjetër, ne me këto kujtime të bukra nga fëmiria juaj, po e lëmë këtë lagje të fëmiris për të kaluar tek shkolla fillore, shkolla na infrashi, pra që është fare pran këtu. Zonja Ganimete, kemi ardhur tek shkolla fillore, aty ku ju keni kryer shkollën fillore, pra është kjo shkolla na infrashi. Na tregoni për momente kur keni qenë si nxënëse kësaj shkolle. Të gjithë familjarët e mi dhe motrat dhe vëllezërit më të mëdhej se unë, edhe gjithë familja e rrethi ime kanë përfunduar shkollën fillore në këtë shkollë. Në këtë shkollë. Më kujtohet që motra ime më e madhe më solli në klasën e parë. Ishte shumë, edhe pse ishëm shumë afër, unë deri në atë kohë nuk isha ardhur në shkollë ndonjëherë të shoh si është shkolla. Si është shkolla. Edhe më kujtohet motra që më ka pru në shkollë, më ka shumë interesant, hymja ka qenë atje në atë periudhë. Në atë kohë gjanat kanë qenë pak më ndryshe, sepse une kanë qenë rrugë të pa asfaltuara. Friga e nënave mos po humbin, dikon. Pa ka qenë ashtu atë? Po, dhe më kujtuhë që mu motra e madhe më ka sjellë këto.
Ka qenë shumë emocionuese, shumë fëmi, me gjithë që edhe në lagje ka pas shumë fëmi që kemi lujt, po nuk kanë qenë aqë shumë sa këtu në klasë. Dullim susja, kisha përshtypjen që ja dhash krejt zemrën time në dorë, sepse më dukej që është nana ime e dytë. Ashtu si na afroj, ashtu si na mësoj. Thashe dhe maherë që e falenderoj nga zemrë, edhe pse nuk jeton më, për çdo gjë që na ka mësu edhe na ka orientu. Ta kujtoni, pra keni atë parë pasqyrën e mësuesit. E kam atë pasqyrën. Cila është dhënë shumë si si ka çmuar edhe i ka dashur të gjithë nxënësit barabar, nuk ka pas ndasi. Na ka çmuar edhe na ka respektuar të gjithëve. Është përpjekje me mishë me shpirt që të na mësoj gjërat që shumë e vërtetë që mandej viteve e më lartë ka qenë për një me, ajo shtylla e mësimit që unë e mora tek mësuesja ime. Ka pasur komunitete të tjera në atë kohë, në këtë shkollë? Po, ka pas. Ka pas. Ka pas. Si ka qenë relacioni mes jush atëherë? Kenë pasur shoqëri me të komunitete të tjera apo jo? Më besa që nuk ka pas relacione të këqija, po jo edhe të mira. Jo dhe të mira. Ka qenë një indiferencë dhe jemi përpjekë që mos t'ju krijojmë asë na atyne probleme, pa asë ata mos na krijojmë neve probleme. Kështu që kam përshtypjen që jemi përcaktu me këqyrë punën tonë në një farë mënyre, sepse kjo ka qenë edhe këshillë edhe familjarëve edhe nga prindët që të mos krijojmë probleme me ta, sepse është ditë që me çfarë situata jemi rritë dhe jemi shkollu në ato periudha, pa tjetër. Atëherë, na treguat që pikërisht kur keni qenë në klasë të parë, janë fillet e para për ju në fushën e muzikës. Na tregoni këtë moment të lezetshëm. Ke pasur paraqitjen e parë këto apo jo? Kur kam shkuar dhe i kam treguar mësuesës që unë e ndëgjova motrën time tu e këndu një këngë, edhe pse s'ish këngë për moshën time, sepse unë më herët e këndoj shakën nga Gjeli Bukur mu më ka tret, për fëmi, po ajo ish këngë për të rritur, thash mësu se e ka mësu një këngë, a ka mundësi me këndu. Tha, po ju, po si ju më i gani me të tha. Edhe këndova më kujtuat strofën e parë. Edhe është vrejt edhe talenti i muzikës për arsye se unë në ato periudha njëherë e kam dëgju këngën edhe e kam mësu, edhe tekstin edhe melodinë. Më thonë, aty është pa dhe talenti im. Pastaj në shkollën fillore, më tepër na ka orientu mësuesja në dramë, në aktrim, në përditat shkollës, më tepër kemi aktru, se sa që është dhanë për muzikë, edhe pse jemi përpjek ta mësojmë flautën, edhe instrumentet të ndryshme, po, ma tjepër, shkolla fillore ka qenë orientu me ka arti, drama, ndoshta edhe nëjherë ndoj parodi, që kësh i ka durte ma të bukura, unë i kam, jo ajo punëtoria i ka ma të bukura, më kujtuhën krejtë të gjëra. E pas taj, vazhdova dy vite në shkollën e mesme në teknike dhe dy vite në shkollën e mesme ekonomi. Të cilat pa tjetër që do t'i përshkojmë. Pa tjetër. Dhe t'i kujtojmë dhe ca momente nga ajo ko. Ne do e përshkojmë e cim pa tjetër dhe t'kallim të këpista tjetër pa shkolla e mesme. Më kujtohet këtu ndryshe ka qenë kjo normal që tash për të mirë është ka avansu këtë, kjo shkollë. Edhe në vitin, ndoshta në klasën e tretë të shkollës fillore, është bërë një koreografi nga Shkelzen Zhubi, ka qenë në televizion, që unë kom marë pjesë në atë koreografi, është mbajtë në salën e sporteve në tek palati i rinis. Nuk më kujtohet për çfarë ka qenë, në mos pasar tita. Pra ka qenë një ngjarje. Ka qenë një ngjarje shtetërore që është dashur me u mbajt. Po është dashur me u mbajt edhe është përmend ajo koreografi
me vite e vite tona ka qenë një koreografi brillante, jo vetëm e shkollës tonë, po e gjitha shkollave të Prishtinës. Keni qenë një pjesëmarrës? Kam qenë një pjesëmarrës. Edhe ju keni qenë pjesëmarrës. Më kujtohet e kam pas një fustan të kuq veshur, krejt të njëjtë fëmijët, veç gjyrat më zgabofsha ju kanë ndryshu, po. Atëherë, ne do vazhdojmë tek shkolla e mesme, të kujtojmë dhe ca momente nga ajo pjesë. Po, pa tjetër. Zonja Ganimete, kemi ardhur tek shkolla, atëherë ka qenë 19 nëntori, shkolla e mesme, kur shëtash të duhet me një emën tjetër. Po. Na kujtoni pra nga momentet kër ju keni qenë nxënëse e shkollës mesme. Fillimet e para ka qenë një ndryshim prej shkollës fillore dhe në shkollën e mesme. Mua për vete mu duke vetja që unë jam rritash, jam ba pak më e madhe, do të jem më e pjekur, më përgjegjëse për vetë vetën, për rrethin, për shoqërinë. Hapat e para të muzikës i kam marrë këtu, në këtë shkollë. Në këtë shkollë, pra hapat e para të muzikës i keni marrur këtu? Këtu, në këtë shkollë. Kur kam dalë para publikut, para profesorve, para nxënësve, para prindërve, kur është festu dita çlirimit të Prishtinës edhe dita shkollës në 19 nëntori. Pra ka qenë 19 nëntori dita çlirimit të Prishtinës, po, që e kam bajtur edhe kjo shkollë. Edhe kjo shkollë. Na tregoni si keni qenë ju si nxënëse, dua këto detaje. Kam qenë shumë natyre hapur. Në fakt, në shiki, kur më kam pa shoqëria për herën e parë, që më kam thonë shumë, me këtë nuk po u falë ka se qenë ka shumë mendje madhe. Keni pasë pra atë paracitje? E kom pasë atë paracitje. Por jo pëse keni qenë vërtet? Në fakt, në momentet e para që kanë fillu të bisedojnë me mu, e kanë ndru mendimin me njerë. Kanë kuptu të kondërtën. Kam qenë e hareshme në gjdo moment ku ku mujt me shfrytzu në 5 minut në pauza, në pushimi i shkurt, pushimi i gjatë, une vetëm kam këndu. Kam qenë e shoqëruar me të gjithë gjeneratën time. Kam qenë e shoqëruar me edhe me klasat për rreth. Më kujtohet i përcilshim drama, Talilje dhe Hajria. Ka qenë një shok i klasës, në fakt një shok i gjeneratës në klasën në gjitë me ne dhe unë si filloj ke si ish pushimi gjatë, unë e dilësha në koridore dhe aji dilëke në koridore dhe unë e luisha rolin e Hajrijes e aji e lunë të rolin e Qazimit. Edhe më kujtohet kur i thëjsha o, Qazim, o, Qazim, puna jo të aferem. Pra kështu ka qenë skenari. Kështu ka qenë skenari. Dhe u kriju një shoqëri artistike shkollës, teknike, edhe kanë qenë të gjithë nxënës orkestra. Edhe këtu fillet e para i kam marrë hapin e parë, do më thonë hera parë që kam dalë në publik ka qenë shkolla teknike e atëhershit. Si kanë qenë këto emocione? Emocione të pa para, në fakt nuk kom ditë me pas emocion kur kom dalë para publikut, sepse kam qenë shumë e re dhe sa ma shumë që kom kriju për voj para publikut, une ma tepër kom pas emocion edhe ma tepër kom marë përgjegjësi mbi vetën. Atër s'kom ditë me u frigu, s'kom ditë me pas trem. Vetëm am vjen mundësia unë me dalë dhe me u tregu që unë po di me këndu. Pra këta e keni pasë dhe këta e keni arritur. E kam arrit, po. Më kujtohet në vitin e dytë të shkollës së mesme kam qenë natyrë kemi pasë edukat fizike e gjithë klasa dulën jashtë për edukatë fizike dhe unë kam qenë kujdestare e klasës. Në klasën në gjitun e kam pas një orë marksizm, atërë mbante. Një profesor Mustafë Sopi i ndjerë që ka qenë një patriot dhe një adhetar e një kontribus shumë i madhë në tanë jetën e ti në historinë shqiptare.
Edhe unë e kom hap dritaren, kom qenë kujdestare e klasës, e kom hap dritaren edhe jo mull me këndu këngë patriotike. Atëherë kanë qenë këngë të ndaluara. Kënga e Sef Koshares. Po i bjen i rarët e zeza. Një këngë patriotike? Po, një këngë patriotike, Hajredin Pasha. Besa shpesh e kam këndu edhe Enver Hoxha. Bile, shpesh më këthën ato periudat e kohës së bukur kur e kemi, sepse ne s'kishim kryetar, shqiptar, shteti, edhe e kemi idealizuat periud. Ka qeni vetë mi kryetar shteti Shqipërisë dhe e kemi idealizuar. Për post tjera është edhe kanë qenë këngë që kanë pas artë në vete dhe kanë pas mesaje shumë të forta. Bile, mendoj që ato këngë na kanë bajt gjallë motivin që ne një ditë do të panvarsohemi, do të shlirohemi nga okupatori sërb. Ndoshta ajo ka qenë edhe këshille, edukate familjarëve të tonë që kur të mos gjunjëzohemi. Ai profesori ka pas me pyta ditë në atë orën. Edhe kur o ul, ai më shënu orën, unë ja kom kris këngës. Edhe ai e ka shënu orën, e ka mbyllë gitarin. Edhe në momente, më treguan nxënësit mandej, ka pas periudha kur ati ju ka mbush syt me lët, kur i kom këndu këngë tonë me një zot fuqishëm. Edhe kom dhënë mesazhe për popullin ton shqiptar. Edhe 2-3 minuta para Zilja hape dera dhe mendoj që vinë shokët e shoqët e klasës kur e sha profesorin për para. Kam pas respekt shumë të madhë për te. Dhe më thotoj Ganimete, oj zogoj e lek me via, traft pika pashku të shpia, po ti more na tranove me këto këngë, po ty të ljumët, po ljumë familja që të kanë. Unë të sëtë një vjetë më ke dhonë motiv për me punu edhe me ecë për para për kombin tonë. Edhe sëtë e kësa i dite i kujtoj ato periudha edhe kanë qenë këngë të ndaluara dhe për qudit zote qysh asë një shok, asë një shoqe kur nuk ka dalë me thonë që Ganimeti këndon këngë të ndaluara. Po le që s'ka dalë me thonë, po ata mu kanë bashkë kanë gjitë edhe kanë këndu me mua bashkë. Me këto momente kaq emocionale, ne po e lëm pjesën e shkollës mesme për të kaluar tek fakulteti Pjetër Budi ku ju keni përfunduar studimet tuaja. Faleminderit për këtë emocion të shtuar. Mirë qofsh. Atër zonë Aganimete, gjindemi pikërisht tek ambientet e fakultetit Pjetër Budi, aty ku ju keni përfunduar parashkollimin e lartë fakultetin. A tregoni pak momentet kër ju filluat u regjistruat pikërisht në këtë fakultet. Dhe pse keni zgjedhur pikërisht fakultetin Pjetër Budi? Në fakt, pas përfundimit të shkollës mesme, unë u martova edhe studimet më mbetën si në merak apo për gjysmë. I linda dy fëmijët edhe në vitin 2000 u punsova në kompaninë e sigurimeve Siguria dhe aty fitova një përvojë me polisat e sigurimeve dhe e pashtë rrugës që të vazhdoj shkollimin e lartë në këtë drejtim. Pse jo, edhe kënga edhe një fakt tjetër apo shkollimi i lartë që një drejtim tjetër që çdo herë kam dashur. Pastaj u regjistrova në Pjetër Budi në vitin 2004 dhe në vitin 2007-2008 përfundova bachelor në Pjetër Budi. Në këtë fakultet. Në çfarë drejtimi keni qenë në fakultet? Drejtimi sigurimeve. Për arsye se isha në atë drejtim, punoja në atë drejtim dhe thash pse jo edhe të profesionalizohem në këtë drejtim. Në këtë drejtim, atëherë. Patjetër ne do të vazhdojmë duke ecur, duke biseduar ndo një moment interesant i cili ju ka ndodhur juve gjatë fakultetit? Ka shumë momente interesante. Unë nga
të gjitha femrat në drejtimin tim ishte hera parë që hape një drejtim I sigurimeve në këtu në Kosovë, isha më e vjetra. Kisha respekt nga të gjithë kolegët, edhe saj përkiste anës profesionale si këngëtare, edhe ndoshta për shkak që unë isha më e moshuara. Edhe shumë shpesh kur na sqegonin profesorët I kemi pas lëndën më të vështirë, matematika aktuaristike që mua më zhdukur më e vështira, kanë qenë Maqedon, mandej përkthimi. Edhe shumë shpesh unë hasha në paknaqësi me përkthysin, mandej krit klasa apo generata ime duar të rokeshin edhe më thëshin shumë mirë që ti po I kundërshtan se pse përkthimi nuk ishte në nivel të duhur. Pa tjetër, keni pasur në vështirësi gjatë shkullimit tuaj të lartë pasi që besa të regua që kishe qenë me moshuara? Në fakt jo, sepse hapat e parë I mësova në kompaninë ku unë punoja, mësova për polisën. Kisha kolegë shumë të vjetër që ishin marrë me këtë punë dhe ju falenderoj nga zemra kolegë ku unë punoj, sepse ata më kanë ndihmu në këtë drejtim shumë. Edhe ka qenë dëshira ime e flakt që ta mësoj edhe një gjë të re, të mos jem vetëm të mos njifem vetëm si ajo këngëtarja, po të njifem edhe si një profesionale në një fush tjetër, në një lami tjetër. Dhe ja keni dalë. Ja kam dalë. Unë uroj për të. Faleminderit shumë. Ne do të vazhdojmë tek një pjesë tjetër që është shumë interesante që ju keni kaluar gjatë jetës tuaj pa tjetër. Vend punimi juaj ku ju sot punoni dhe veprani. Pra është kjo kompania sigurimeve Siguria, ku ju punoni, pa tjetër do të shkojmë edhe tek zyra juaj dhe të shohim se çfarë bëni këtu. Po pa tjetër. Jam si krye specialiste e polisave të sigurimit. Në një farë mënyrë është si një kontrol I rrept, Çdo gabim, çdo gjë ndalet stopohet tek ne. Tek ju. Po. Patjetër, do të vazhdojmë pra të shkojmë tek zyra juaj. Ashtu, si kurse gjithë të zonja Ganimete vjen në punën e saj, ashtu dhe sot dhe improvizuam të njëjtën hyrje. Na të regoni që sa vite punoni në kompaninë e sigurimeve Siguria? Kam filluar të punoj në qershor të vitit 2000 në kompaninë e sigurimeve Siguria. Prej asaj kohe, në fillimet e para kam qenë, kam lëshu polisat sigurimit. Pastaj, pas një periude, jam avansu dhe jam bërë shefe sektorit të polisave të sigurimit. Do me thamë, prej viti 2004, unë jam shefe e këti sektore. Atër, për përmbyllën e pjesën e punës suaj për të kaluar të këto kolpuqe të bukra që I keni fare këto pranë afër zyrës suaj dhe të bizetojmë për bagazhin tuaj profesional në fushën e muzikës. Urdhani! Ganimete, edhe në tek pjesa ku do të shpalosin në detaje një nga një gjithë bagazhin tuaj të gjërë dhe të gjatë në fushën profesionale të muzikës.
Do e fillojmë nga fillimi, me paraqitjet tuaja të para, do të na tregoni me vite, do të na tregoni emocionet, momentet, karakteristika që ka veçuar atë kohë atë. Mua thash edhe më herët që fillet e para kanë qenë si shumë si fëmi, po paraqitja ime e parë para publikut ka qenë në moshën 15-16 vjeçare në shkollën e mesme teknike. Dy vite në festat e ditave të shkollës. Pastaj në vitin 83 u antarsova në shoqërinë kulturo-artistike akademike të Universitetit të Prishtinës së atëherë. Pra, këto është pjesa hyrës apo fillimi ku jo... Në një farë mënyre, sikur një fillim zyrtar, le t'i bie. Në shoqërinë kulturo-artistike u pranoheshin vetëm student të universitetit e jo në Xhans, unë isha në Xhans e vitit të dytë të shkollës së mesme. Mirë po, banonin tek ne disa student që jetonin nga Maqedonia, shqiptar nga Maqedonia, që shkolloheshin këtu edhe ishin instrumentist të orkestrës shoqërisë Rami Sadiko. Edhe ata më njoftuan paraprakisht se më thanë që nxënësit nuk pranohen, por ti duhesh të thuash patjetër që je studente në Universitetin e Prishtinës të atëhershëm. Edhe unë e pregaditun, u shpallën audicionet edhe unë paraqita në audicion, atëherë ka qenë kompozitori i mirë njohur Fari Beqiri, u paraqita në audicion me një këngë, tu e dalun drita, këngë lirike, edhe u pranova. Pre aty, në një farë mënyre, sikur fillun të më hapën dyert për muzikën. Me njëherë fillun përgaditjet për programin e vitit të ri, që në vitin 84, në fakt në vitin 83 u paraqita me këngën, po me atë këngë, tu e dalun drita në programet festive të vitit të ri të atërshëm. Në një farë mënyre edhe mu hapë dera edhe në Radio Prishtinën atëhershme të pranohem, se për ndryshe në qofë se nuk ke qenë e pranuar në Radio Prishtinë, vështirë ka qenë të pranohesh, sepse ka pas cenzurat të mëdha, por e lehtë ka qenë mandej populariteti edhe që të hapën dyrt për rrugëtim të mëtejnë. Do me thanë, tri vite isha antarër e shoqërisë Rami Sadiku, që udhëtuam në Gjermani, në Francë, në Turqi. Në Francë ka qenë interesante se kemi qenë për festat e fund vitit atje dhe une me 50 ore kam ditë lindjen edhe ka qenë shumë interesante që në Francë ma kanë festu ditë lindjen, ka qenë shumë interesant për mu, më kanë dhënë një dhurat, më kanë dhënë një liber, më zhdukë vetja që shumë e qmuar, sepse dikush po më respektonë edhe po i mbjen dërmend për mua që unë kam ditë lindjen. Mas një për koncerte ka qenë shumë interesante, paraqitja ime, nuk kam drejt me thonë në ato periuda, nuk kam pas frigë të dalë para publikut, të tregoja talentin tim. Tek kur kam hyrë një moshë më të pjekur, kam fillu që të ndjej përgjegjësi për këngët, për interpretimet, për sjelljet, për paraqitjen time. Sa kam qenë vajzë, kam përshtypjen se kam qenë një vajzë ma qapkëne. Pastaj në atë periudhë, Indjeri Qamili Vogël bëm një program i incizova 4 këngë në atë periudhë, do me thonë ka qenë dikun viti 85 me Jugotonin e Zagrebit. Edhe po në atë periudhë, unë kam fillu që ti marë të atjemat për këngët edhe për gjdo këngë timen që kam interpretu. Kam qenë eftuar në për shumë koncerte dhe në për shumë bërëmje në atë periudhë, në bruksëshjada dhe në absolventjada të ndryshme. Edhe
aty fillova që të njihem më shumë, të më ftoj njerëz, të këndoj, por jo në për dasma dhe në për ahengje të ndryshme, sepse atëherë ka qenë diçka tjetër, sepse talentin e kemi qfash më tepër në për televizione dhe në për koncerte të ndryshme, në për organizime të ndryshme, në festivale të ndryshme. Kemi qenë në festivalin e Turqis, kemi qenë në një festival në Qipro, kemi qenë në një festival në Francë, në për festivale të ndryshme. Kam përshtypjen që me rikthimin e këngës në vitin, unë mastaj në vitin 86 u martova, i linda dy fëmijë Artanin dhe Artën, dhe pauzova dikon deri afër 6 viteve dhe ju riktheva këngës prap në vitin 92. Gjatë gjithë vitit 92 unë kam pregadit programin me 8 këngë të reja dhe rikthimi im me këngën 2 vjet bëri buj shumë të madhe në opinionin, në bar opinionin shqiptar. Dhe prej atëherë edhe tash ndi përgjegjësi edhe ndi për punën edhe për gjithë çka kam vepruar edhe çka kam punuar në jetën time. Do të themi tek paraqitjet tuaja të para në televizion. E kujtoni kur ka qenë momenti i parë kur ju keni paraqitur në televizion dhe si ka qenë? Po, ka qenë viti 83. 83. Kam qenë me flok të shkurt, deri në një periudhë shumë të gjatë i kam bajt flok e shkurt. Edhe desha t'ua them një detaj që unë kam qenë një gjenerat me dy djem të Argjës, me Besimin edhe me Fatmirin. Edhe si fëmijë më kanë qenë me i prej flok të berberi. Se ata dy djem, hajtë edhe kjo vajzë ka lidhje dhe pasi më ka hinë kokë që po më rrinë bukur flok të shkurte dhe i ko majtë deri në një periudhë flok të shkurta. Paraqitjet e mia të para skenike kanë qenë shumë interesante. Kemi qenë një grup pikë pari kur kemi shku në radio të Prishtinë që i kemi interpretu këngët live me orkestër. Në fakt, unë kur u pranova në Shoqërinë Kulturë Artistike Ramiz Sadiku, në një farë mënyrë si kur më dha viza që edhe të jem edhe e pranuar edhe në radio televizionin. Kemi pasur përparësi. E atëhershëm, sepse një kompozitor si që ka qenë dhe është, Fari Beqiri, ka qenë vështirë që të pranohësh, në qofë se nuk e pas talent, në qofë se nuk e pas një opus, në qofë se nuk e di të interpretosh, nuk e pas mundësi që të pranohësh në Shoqërinë Ramiz Sadiku. Pra ndaj në një farë mënyre, si kur mu hapë dera që të pranohëm në Radio Prishtinën e atëhershme. Njerë incizimet në Radio Prishtinë, me orkestrë të gjallë edhe këngëtari gjallë, një gabim i vogël që të bëjë u dufke me u këthy prej fillimit kanga, do më thonë, me orkestre, me gjithë këngëtarin. Mandej fesat e vitit të ri, organizoheshe në televizione, në për bibliotekën krahinore të atëhershme, në për salat të ndryshme të atëhershme, po mësë të e përmi, jam bërë gjirimet në salën i tetore, në bibliotekën e atëhershme. Edhe ka qenë shumë interesante për mua e mënyra kur mund kujtohë që atëherë më kanë thanë mëse këqyrë kamerën në sy. Në sy. Ta shë pys vetën pse. Pse ka thanë atëherë ashtu? Atëherë më kanë thanë mëse këqyrë kamerën në sy sepse letë rjedhin gjanat ashtu natyrshëm. Si kur ti je para një publiku të tërë dhe je të këndu. Më kujturën këshilat e kompozitorit Fari Beqiri, kur më ka thonë, mëse këqyrë publikun, sepse ata mund një gjesti tynet, shtin me qeshë dhe mund është me harru tekstin, mund është me harru interpretimin, mund është me distonu. Gjdoherë këqyrë dikun prapavi largë, sikur je vetëm në një dhomë dhe ti po interpreton. Jon aqë këshilat mira dhe aqë shumë më kanë ndihmu për vitet
ardhshme në karrierë, edhe nuk është rastësishme që më quajnë një zonjë e skenës dhe këngëve popullore. Patjetër. Të cilën me vite ju e kam kontribuar. E keni kontribuar. Pastaj kur u riktheva në vitin 92, me këngën Dy vjet që bëri bujë në mbar opinionin shqiptar, unë më njëherë u angazhova në për koncerte, uftova, edhe është vërtet që kishte ndryshimin nga fillimet e mia, sepse shoqëritë kulturo-artistike vetëm ishin shpartalu, njerëzit emigronin shumë, mandej gjirimet, incizimet e këngëve u bëshin në mënyrë elektronike, me sinte, me orkestrem, ishte diçka tjetër për mu. Pra që avancuar, edhe pra muzikës? Në fakt, s'di qëfar të them, nuk ishte ndoj avancim, sepse nuk krahasohet për shembull një incizim elektronik me një sint, me një orkestër të tanë të gjallë. Më dukeshe pak më e vështirë mua për fillimet e para. Pastaj filluan kërkesat për dasma, për që unë edhe bashkëshortim ishim të dytë pa punë, edhe unë e mbaja familjen nga kënga. Që se kisha menduar ndonjëherë që unë do t'a mbaj familjen time me këngë. Pastaj filluan ftesat në për festivalet e ndryshme, në festivalin Kënga Jonë, festivali Polifesti, Zambaku i Prizrenit që jam shpërblujer 4 herë, 2 herë jam shpërblujer me vendin e partë të juristë profesionale, 1 herë jam shpërblujer me vendin e 2 dhe 1 herë me vendin e 3, bashkë me vlaun të Mnegjin. Gjdo herë ka marë pjesë me vlaun në festivalin Zambaku i Prizrenit, në festivalin Polifest jam shpërblujer me vendin e partë, me mikrofonin e artë, nga juria profesionale. Pastaj në Kënga Jonë nuk jam shpërblujer, po kam qenë pjesë marrëse edhe jam pasuruar me një këngë të Enver Shëngjergjit që sot e kësaj dite ju ka kushtu Gurbetit dhe sot e kësaj dite ndëgjohet. Prandaj, pastaj këngë që kërë këthej po këm pas krenohem me kontributin edhe me këngët, me mesajë të forta. Ju këndova Vendlindjes, i këndova Gurbetit, i këndova Vendit Tim, i këndova Nënës, i këndova të Burgosërve Politik. E mos të flasë për tekste lirike, këngë dashurie të pa fundme. Për ta përmbyllur këtë një pytje të fundit, gjithë këj kontribut për këtë shtetë, për këtë vend, për këtë kampë, shqiptarë pra, në fushën e muzikës, ju është këthyër sa do pak këj kontribut i juaj? Në fakt, jo. Po, unë jam me gjithat e knaqëm se unë jam shumë e pasën, me njerës cilët i dëgjojnë këngët e mija, i qmojnë dhe i vlerësojnë shumë, publiku dhe njerës që i dojnë këngët e mija janë shpërblimi edhe pasuria i me mëma. Me këto fjallë të ëmbla nga ju, zonja Ganimete Jashanica, po e përmbyllu me këtë emision këtë jo. Faleminderit për një që këmi qenë pjesë emisionit Neci. Ju faleminderit nga zemra, sepse më këthyet në shumë periudha të mira të jetësime. Ju falenderoj shumë për ftesën që më këmi bërë. Faleminderit, jeni emisionat, faleminderit. Deri javën e ardhshme, mirëmbetshi.